Autoritetet ukrainase kanë denoncuar sekuestrimin nga trupat rusë të qindra mijëra tonelatave grurë. Ka qenë zëvendës ministri I agrikulturës që ka akuzuar ushtrinuese se ka përvecuar grurin nga qytetet Zaporizhzhia dhe Kherson, si dhe nga rajonet e Luhanskut dhe Donetskut. Të dyja vendet plotësojnë një të tretën e nevojave të botës me grurë. Në tërsi, në këto zona, fermerët kanë rreth 1 milion e gjysmë tonelata grurë. Këto stoqe u formua së pari për mbjellje. Gjithashtu, ne I mbajmë ato për t'i kthyer në mjell për bukën për ukrainasit që jetojnë në këto territore. Natyrisht, kjo është një rezervë e madhe. Mjafton të shohësh çmimet ndërkombëtare që janë sot. Vlen disa qindra milion dollar dhe ekziston rreziku real që të grabiten nga Rusia. Zyrtari I lartë shtoi se gruri po I grabitet jo vetëm Ukrainës, por dhe konsumatorëve të huaj duke vënë në rrezik sigurinë ushqimore të të gjithë botës. Sipas OKB-s, rreth 1.7 miliard persona mund të përballen tani me urinë dhe varfërinë.